Mirëmëngjes dhe muaj të mbarë. Sot është data 1 korrik dhe po nis një nga muajt më të nxehtë të vitit. Por gjithashtu muaji korrik është një muaj i mrekullueshëm, pasi sjell shumë energji dhe shumë prosperitet. Dhe unë uroj që ky muaj të sjellë prosperitet dhe energji të bukur në jetën e secilit prej jush. Gjithashtu mos harroni që këtë fillim muaj të vendosni një objektiv, një synim të qartë, të bëni një plan të mirë për ta realizuar, shumë lëvizje, shumë gjallëri në jetën tuaj dhe mos harroni të merrni kohë për të kujdesur për veten tuaj me një meditim, me një plazh, një kontakt me diellin, me detin dhe një udhtim në natyrë. Pra, bëni sa më shumë gjëra të bukura në kohën e lirë, merrni kohë për dashuri dhe vlerësim për veten tuaj. Muaj të mbarë.